Falemderit, Zotë i desha vetëm të të sëqarodit diqka që lidhet me parafolësin para i cili duhet të këtë qarë, dhe Zotë duhet të këtë një qarë që Shqipëria është një vend i lirë, ku nuk eshte, nuk ka kufizime saj për këtë prodhimit armë dhe Shqipëri. Pra, parimisht, edhe Shqipëria mund të prodhoj armë. Ka prodhuar, mund të prodhoj dhe nesër, dhe në base dhe duhet të prodhoj nesër. Dhe sot Shqipëria prodhon mjete shpërthyese, prodhon fishek zjarr nga ato që shtruat pyetjen e fortë shqetësuar se nga hyn, edhe prodhon fishek zjarr në Shqipëri, që duhet ta dini dhe duhet ditë të tjerë. Sigurisht që prodhohen në mënyrë të paligjshme ose dhe të ligjshme, janë prodhuar për eksport, por janë keq përdorur këtu. Sa i përket bllokimit të kufirit, pa di kontradikt për faktin se ne nuk mendojmë që duhet të bllokojmë kufirin për të ruajtur mos futin armë në Shqipëri. Shqipëria është vetëm i lirë dhe kufijtë tan janë poroz. Janë shumë poroz, para syve si janë kufit gjelbër tashmë, nuk janë kufime me tela me gjemba dhe përmes tyre kufive të gjelbër mund të futen. Ashtu siç futen kontraband, cigare, malla të tjera, mund të futen dhe armë dhe mjete rrezikshme. Prandaj duhet të forcuar dhe ashpërsuar ligji dhe ndëshkimi penal ndaj posedimit të armëve. Ne do të shkojmë në një hap më më të, më, të më vonë duke forcuar duke forcuar kriteret për mbajtjen e armëve edhe mënyrë të ligjshme. Shqipëria, ashtu si shumë njësa vendeve europiane, ka një politikë penale relativisht liberale sa i përken dënimit penale, ju jo dini që ne jemi në vend pa, që nuk e ka dënimin me vdekje, ndërkohë që ka vendet tjera që ka në me vdekje dhe ndjekin politika shumë liberale ndaj armëve, po themi Amerika, e cila i lejon armët, po bashkë me armën tjep dhe mundësin e ulljes nga rikën elektrike apo në, në shtratin e infuzionit Helmus, kur ti e shkel. Ne që kemi hequr drejtën, kemi hequr dërimin me vdekje, duhet heqim edhe mundësinë fizike që dikush të vrasë. Kur ja kemi hequr këtë mundësi ligjit dhe shtetit për të vrarë, duhet ja kushtojmë mundësinë çdo qytetari, i cili si shtatë ju nuk mund pengohet kur për të çmendur, që një ditë caktuar duke e pasur lehtësisht në dorë armën, edhe mund ta përdori keq e mund të vrasë njëri. Kjo është pak a shumë ideja që është prapa këtij propozimi, të forcojmë dënimin penal ndaj atyre që posedojnë në mënyrë të paligjshme armë, sepse këto armë nuk janë instrumenta muzikore nga ato ta hengu që përmendet, po janë mjete të cilët kanë vetëm një funksion, për të vrarë. Dhe sa më shumë ta ngushtojmë hapësirën e përdorimit të armëve ose mbajtjes së armëve, aq më shumë i kemi shërbyer jetës qytetarëve tanë. Mos harroni se në vitin e famshëm 97 në Shqipëri janë vrarë mijëra njerëz në mënyrë të pavullnetshme, thjesht për për se shqiptarët nuk e dinin ende në atë kohë, shumë për e tyre, diferencen mi dis një instrumenti muzikor dhe instrumenti që që atë pushk dhe nga knajësia që u shkakton të tingulli, tingulli i pluma që dinin, kanë vrarë njërës dhe sot nuk e din që kanë vrarë. Se i kanë hedhë të pluma në ajerë, të cilat diku kanë rënë, kanë vrarë, vrarë dikën dhe dikush, sot nuk mund të jeti qartë që s'ka vrarë dhe edhe nuk e di. Pra naj juftoj që të reflektonin në, në këtë dretim, sa më pak armë të ketë Shqipëria, është më mirë. Falem derit.